Da che fame sei, perdono. Ciao, papo, se sei ciabato. Petros. Na, wie ist Signer? O bedi u ba navir, da ke po me zemër, thot. A kanë fik dritë, thot. Se për të habit dhe era parë histori që s'fikin dritët. Futin e zorë thiu. Na, me pra kështu shtu i, s'ka parë e erën një të në time. Shtu hi bore, a jenë shesh të kasë. Me rëshin e 12. Qa mu fik ma personur, ma mirë të fikin farë. E ka me të ku në copë mi shtiu, thë. A ke pas dro, thë doni. Me thanë drejtë, në gazat divri pa bazu shqimorë. Në kanë gjelë makinë në rrugë, thotë Dorian. Dysat centim, thot. Shisham të pa për jorë, të netë murat të jashtë, isha dhe së mha në jukë. Jep një nëjë shpërndarë se ndoshta e kanë marmallu me pak kushtu i borë, e shanë.
Para se të fikën dritat. Më rritë të pa të sheshtë. Më sërritë të sheshtë. Të frejë këtu është vend lindja Muranit Arben Margjini. Same Sashke. Arben Alie që këtë frysh. Higa pra e kalosh shumir, atë tre dhe pak, apo të higë. Si të doni jo, po desh 5 minuta rri, ndryshe higa. Tu është drenika, këtu është minus 10 gradë. Do të dalë buhët Muranit. Edhe në thethë 50 cm borë. E di e bosë e di. E imaginoj që a e kina të zonët malorë. Po është problemi se është të frye shumë Murani, kupton? Shije. Shumë mirë, thot Qahili. Po, mirë. Ja, së lejtë do t'ju papak borë, dhjo së do t'ju papak. Rrimër së në aknashe, thot Artur. Ku me lëshu të ushin se besu se do të rrinë shumë dritat. Se shikon që a badë, tu është furtunë, bosë. Lindita gjokët për shëndesë. Dorjanë. Iko me se nga thave sto. A, u lodhë. Do të mirë dhe të lagosht dhe të ngrisë si deda. Rrëdhe pak të shvitori. Leti sa hit type. Shaka leti. Davis qele. Sa thot kë spek English. O Davis. Nuk spek English unë bosën. Vetëm mirë dita. Mirëditor që po deshe ti e shkrep. Në katuna dhe lana. Ku je në Siberitët? Jo, jo, në Mirëdit. Ama në shkrep një shpërndarë i shpete që ja pashë. Suni e lisë që... Sa më shverit. Qa dhota e speak English. Lindita gjoka për shëndeti. Antoni. Na mëti borar. Aji. A dhe 5 minuta për rripër ju se thava stofti. Qa thot që atë Davis qelej. Për e këtë dajku shkry shqipa. O fi gjurë. Këtë bjemë në qele dhe më shkru anglisht. Palavëzhnja.
Homë shko të stufa dhiz. Has kapër me rrinin e 5 minuta se pëspo ja prish qefin. Unë për ju rrinë dhe më borë, dal jashtë atje komplet. Po i vjen fundi i epokës njërzimit. Pak të në shofim live. Ik mërë se thave stoftit. Halakat një herë të shohë të futën, ca njërë të shofin borë si ka marrë malli, shpet e shpet. Hadë 10 minutët të rrëpërë, 37, 27 minutë. Se më rrëdhifë për të verë gjerës, për shëndes. Rrider një së të dy thotë Elvis. Elvis do më pasi deda më shtyllët. Së Elvis në cilë vend mirë ditës, ndodhëni. Në zalë të zmes. Në kodër shërë që zi ka gjithë. Adela Ana, në kodër shërë për frinë është. Më zalë të zmes. Elvisi, i ka bo se mërdhif. Komotiri, ha, ftoft. Shri qa ba që? Aji. Fatmiri. Po në këngë s'po ve mirë ditë, thë. Qa këngë e s'e qa bado, po s'këngë, thë. Unë thëmë i shalën asë barë drita. Nuk frigot ma sërë prej vdorët. Ashtë vërtet, të ushi, nuk pjusim farë. Që dhe të këtë bë shumë live sot se bramë. Aji! Qa ba shure? Aji! Sputë e mrejnë apo si këtyre. E shkulli farë, i ka... Aji. Zot ma rruj vetëm. Të një prengë, futu bre. Futu bre dhe së lëviz Covid-i latë. Danieli, përshëndes. Mirë ditë do bos. Sa stu e borës kam pa në herë kështu. Elvina Gjillari, pranëre Gjergjë, që ato shesht. Ma sërri të sheshtër. Fredi Rabi, lera telefon në ty dhe futu mre. Nuk futu mre, po si këtu. Po shku të zero. Ose ndryshë, jep një shpërndarë ditë një 500 vetë. E të shojnë pak furtunë.
Sa mirë rinë jetu një gjumë muzikë të redhë unë I natë më rëdhif për ju. Vladivir. Kujdja, për zotën era së më levis pranë vera zherëzja, është ka të vështirë. Në gjindë do të futi muzikëve, ose për lajë, unë. A, është shërë që të supak. Ha? Na, thët, për qëllë, këte ka vlorët. Barë dhe gjojë për së detë. Higa se mërdhifërt. Sa shkëjore, 22 thash dherën, 27 do rri. Që si e gërsot, që si... Rri pra dherën 22 të lutëm, të të... O, tekniku për jam jashtë, do mërdhifërë. As dhe keqë për mu se ftofëm. Ta shë ndalët të rrëmë, për të ndalët, se mi mësu në hera parë është leta I sahitë. Ka shkoza pasë mbytë. Nuk biba. Unë se bajme në e kështu fortuna Arben Alie, është të frydhë dhe të raku, të? Vedëm kujdes ato që ecën më makinë tani, më këtë kohë, bëni shumë kujdes, se merë një mësha vetën dhe tjertë. Riko, Kanada, të? Tani më ka ngrit dorë dhe më ka ngel në telefon dhe se Se ato që këmë bërgdojnë se futu mrenë se nëti apo Lërë se është bukës të rrëja të A, të rrinë Majlin të shmanë të Me të shfutu brendë se ftofës Me thanë të rrinë dhe pak e ufuta Se më ka ngri dora Ke përshë më ka ngri të telefoni Dhe Se e qdo Drita buna cakoni Ma këtë foto mrenë për dhe se të mytë I murani Ja si dalë më hundë muranit Hadër e Ismet për shëndetje Fatmiri Parkoj Fatmir marë Son të flenë matëse me mi Angelina Kadel Idris Aji, vë e gërësu prapë këshirë. A gronë më rarë, të të shpakësër mi dalë më Futu se të qëmë milot, gënë të gjonë. Ja, së më qëmë milot. Jam këtu mi streja, kupton? Aji...
Φύγα παρακαλώ, Σιμίρ. Άσε, τα νύο. Γκάζι μέρ. I dirë busit për shëndes, natër në mirë gjithë dhe natër. Si thonë ta qëm e 27 e 50 hatë. Po fiken dritët. Kujdes mërë kapitan të që jetë është të dhimsh. Hidhe në hunë zarmi për ja. Me e dhjanë që bashkim ke frikë se marrë në zarmë më lartë. Ervina Gjellar të fënderë për këtë konë ka qëtë bukur. Sa shumë e bukur, jo? I ke shpjej dhe lësë po qënë muranë në Greqi. Natë në mirë gjithë, natë. Se sonë të më duke këshu të ta kemi. Ako prap farmacinë në zërë. Ok, gjithë dhe radio të ropojë të një. Ciao. Kushrena. Mes mirame pashkën të rezion e pa mirë s'ka. Fanderë për në Gjergjit, për shëndes, narë. Pa që shumë në rrëndi ku. Lek pjetër ku e ke shpia, bos, në kodë rëshen. Kam pak drutë ushi. Natër.